Në një përpjekje të fundit për të bërë votuesit të ndërgjegjshëm për dërhyrjen e dyshuar të huaj në zgjedhjet presidenciale, Komuniteti i Inteligjencës së SBA-s paralajmëroi për përpjekjet globale për të manipuluar opinionin publik amerikan dhe për mundësinë e përdorimit të dhunës. Komuniteti i Inteligjencës së SBA-s ka vëzhguar armiq të huaj, veçanërisht Rusin, duke kryer operacione shtesë ndikimi të destinuara për të minuar besimin publik në integritetin e zgjedhjeve në SBA dhe për të nxitur përçarje midis amerikanëve, thot FBI. Sipas The Independent, Komuniteti i Inteligjencës pret që këto aktivitete të intensifikohen deri në ditën e zgjedhjeve dhe në javët në vazhdim, dhe që narrativat e ndikimit të huaj të përqendrohen në shtetet kyçe, vazhdoi paralajmërimi. Deklarata e re vjen pas paralajmërimit të Komunitetit të Inteligjencës të premten e kaluar për një video të rreme online, e cila pretendonte se tregonte një shtetas haitian që mburrej se kishte votuar ilegalisht në shtetin e Georgjas. CNN raportoi më herët të ënën se një amerikan që jeton në Massachusetts dhe është një influencues pro-Trump në mediat sociale, ta se ishte ai që kishte krijuar atë video të rreme dhe se ishte paguar $100 nga një propagandist pro-Kremlinit për ta postuar atë online. Rusia është kërcënimi më aktiv, paralajmëron deklarata e re. Aktorët e ndikimit të lidhur me Rusinë në veçanti po prodhojnë video dhe artikuj të rrem për të minuar legitimitetin e zgjedhjeve, për të ngjallur frikë tek votuesit për procesin e zgjedhjeve dhe për sugjeruar se amerikanët po përdorin dhunë ndaj njëri tjetrit për shkak të preferencave politike, duke u bazuar në informacionin e disponueshëm për Komunitetin e Inteligjencës. Këto përpjekje rrezikojnë të nxisin dhunë, duke përfshirë atë ndaj zyrtarëve të zgjedhjeve. Ne presim që aktorët rusë të publikojnë përmbajtje të tjera të fabrikuara me këto tema deri në ditën e zgjedhjeve dhe në ditët e javës pas mbylljes së votimeve. Përveç paralajmërimit për ndërhyrjen e mbështetur nga Kremlini, Komuniteti i Inteligjencës Amerikane tha se Irani mbetet një kërcënim i rëndësishëm për ndikimin e huaj në zgjedhjet e SBA-ve.